Trotuar YouTube, Gerda Gixhari, bën analizën të detajuar dhe të thellë. Shiko, unë do të thoja që Efi është në një çekulibër tashmë të lojës së vet, sepse që në fillim, faktikisht loja e Efit nuk është mbështetur plotësisht tek autoriteti dhe personaliteti i saj si lojtare, flasë, jo si individ, por si lojtare, sepse në atë shtëpi historia ka treguar që lojë të tyren personale dhe individuale kanë pasur Luizi Olta Maestro. Të tjerët kanë qenë gjithmonë mbështetës. Do me thënë, po, dhe Maestro ka pasur lojën e vetë. Me atë modelin e ty ka pasur një godxha lojë, madje. Individuale s'ka qenë, ka qenë individuale, sepse ai kur bënte ato bisedimet dhe manovrat e nominimeve që i fuste dhe pak humor brenda, ajo është ti të personifikosh veten tënde me ato lloje. Se kam thënë sot ka 3 sekretar, ka 4 menaxher dhe e ka agendën deri në 10 orë zë me lokale, kështu që ai tamam e ka fituar Big Brother. Por të kuptuar. E ka fituar tëm, si un dia Olta. Por jo se si ka mbaruar mendimin, është vetëm fillimi. Dhe nuk do të zgjas shumë jo. Jo, gjerta ka momentin. Por dhe po thoja që ajo Efi nuk ka ndërtuar një lojë të vetën dhe normalisht ajo gjendet sot në këtë lloj turbullire, sepse është mbështetur gjithmonë tek Luizi, pra gjithmonë është shfaqur dhe jashtë shtëpisë. Ajo ka shprehur mbështetjen totalisht për Luizin dhe brenda shtëpisë po ashtu, dhe nuk ka ndërtuar një formë të vetën në mënyrë që ajo të ketë lojën e vetë me në raport me Dean, në raport me dhe lojtarët e tjerë apo me Kristin. Kështu që për mua turbullira që ka Efi sot po e çon drejt, si thua, nuk dua të përdor fjalë të keqe, por po e çon drejt. Pra kush po fundoset? Gerda Gixhari, në trekëndin e Bermudës, pra mendoj që mund fundoset Efi. Kjo mendoj, po. Atëre, titulli i YouTube-it për këtë pjesë. Gerda Gixhari 2 pika, Efi e çekuilibruar. Efi e preferuara bashkë me Luizin. Po është duke i humbur akoma, ka një javë ai mohabet. Ajo po vazhdon po heq minus. Duke sikur është e tradhtuar edhe publiku e don tani. Po nga kush është e tradhtuar? Ajo është e tradhtuar nga vetja veti bie. Po jo, nga situata, sa i doli një mirë. Po fituar e marrë, po ju jep të tre kërcë të fituar e marrë. Ama ne di çfarë do të fituar, është vetëm Luizi. Vetëm Luizi është fituar aty. Manush, realisht në optikën time më zgjuar ose ngre vetë një pyetje për banorët në tërësi, nuk kam asgjë personale, po kaq pa identitet pas kam qenë sa ja dhan lokum një personi, po themi këtë audiencën, këtë fitoren e tjerë e tjerë. Pra, çfarë më bën përshtypje diçka? Ti futesh në atë shtëpi me 7000 po themi ëndra, me 7000 qëllime, do bëj këtë, do bëj atë, do bëj këtë dhe të vjen një energji po themi si Luizit në këtë rast, po mund të ishte kushdo, ndoshta mund ta bënim për Oltën apo për Maeston, s'ka rëndësi. Dhe ti dorëzohesh automatikisht se shikon këtë popularitetin. Më fal, po për çfarë po futesh brenda? Ti je manekin dhe unë zbesoj fare që ka një trekëndësh. Për mua është një pikë kulmore Luizi. Dhe të gjithë po rreth që luajnë lojën e tij. Pra as Kiara s'është pjesë e trekëndshit për mua, as Efi. Po pse nuk është Kiara ai Ljosani? Sepse për mua nuk është më lojtare. Si dhe Luizi nuk i ka bërë me veten e vet ato. Po nuk e quaj fare unë as trekëndësh as gjë. Pastaj nuk është se janë dorëzuar, ora jo, kanë luftuar, po nuk ja kanë dalë dot. Po jo, po funksionon kështu. Edhe për visin është shumë mundësi. Neve, Luizi, asë një sekund nuk nga ka bërë mund një keq. Vetëm mirë, kena diskutur shumë bashkë me Luizin, si unë e si visi, bila dhe tre, kena bërë gjithmonë muhabet interesante, batuta, muzikë. Po, për kjo ka pasë një rëpikë, një është neutral në raport me Luizin. Nuk jo më përqenë, po për që neutral. Nuk e dorëzuar. A, sekundër dhe visi, e? A ke provuar ndër njërë, qëko shke dhoma rëfimit, atë që tha Efi, ta thua shti për Luizin? Sa të do të një që Luizin? Po, nuk kam pasë shkasë, në këtë pikisht e shkasë. Në këtë loj modeli që ti ishfaqë. A, bise për të fituar ishte shumë vonën e që më thanë që më mendon se do të mund kisha mos më personale, thjesht po pyes sepse përpiqem të marr opinionin dhe të publikut. Për çfarë, cilat janë qëllimet që ofruan? Unë kisha qejf aty me pas diskutime, me pas që më tregu vetveten diskutime. Më shumë ishte kjo, më tregu një farë shembullit, sikurse edhe visi do të një mënyrë më të qetë, unë kisha dashur në diskutime, po jam unë mos më fund diskutime kot, mos më kriju situata kot. Se po kisha kriju situata kot, që do të çonte Big Brother. Gjerti në fillim ti filmove me diskutime.
diskutime, sepse ti ishe një person që ti nuk do flija kur ngjit me Gerdin e mori qaçi brave, ti do të konsoliduar hyrë mbrapa çorin tu. Ti hyje në çdo diskutim dhe në çdo temë aty sa që të thonin, sa që arritën dhe të thanë që pse ndërhyn kaq shumë, domethënë pse vjen ashtu. Na ndërhyn, sepse jo, nuk ka thënë se ndërhyn. Olta më ndoi që dhe nuk e kuptova pse u torroqe. Olta u mundua me kriju këtë lloj personazhi, do nuk ishte personazh i tillë. U ndosha me kuptu si dotën se për atë arsye hina, nuk hina me bë pushime vere. Unë hina aty me pas situatën, më vërshi me kuptu, se unë hina shumë votë. Gjera, ti para se tisë është do i përgjigje shqyre e pytjet mja, po do mja përsh një emër se zbër një përgjigje. Kush është Engjë Shkira e Kaqës? Sa asë njëra. Asë njëra, po... Do të përgjigje një emër se zbën. Do me dhe nuk ka lidhje me tipin e Engjë, nuk ka shëvdeja. Engjë Shkira e Njari. E shëvdeja, po nuk ka lidhje prap me Engjë. Benata Nishani e Njari. Nuk kam bërë një të fjori. Dona, aji... Iliri apo i Donaldi? Iliri i Njarjes. Iliri, hajde Luizi, Donaldi... Jo, jo, Donaldi kush është Kristi? Atere, rezume në për njëra spanca. Atere, e di që do e them një gjë shumë troq. Mendoj që këto sezon... Iliri ka zëshuar pozicion tashmë pasi patja të deklarat nga Luizi, që në fillime e përkrate dhe më vonë pas të Gerta, vështë të mbarë, së pas të këthemi të ti. Në të ujë. Do e thoja vetëm një gjë, me analizën që kam bërë unë dëri tani. Ti e konsulatore e mirë, bradri dhe dhe kritike. Nuk doja të fisja Ideja është, mendoj që këtë sezon të Big Brotherit e ka bërë aqë shumë lojën publiku nga jashtë, sa që ne nuk kemi arrit fare të njohim personajsh dhe aty brënda për personalitetin që kanë ata. Dhe me thënë nëse vjetë Engji ka qenë më, ku e dihun, më e fort, më e shkatët, më këshu, Benjada ka qenë lëzënjare, edhe këtë vit kemi këto po dirigjohen shumë nga opinioni nga jashtë. Dhe me thënë, asni nga ata, nuk mendoj unë që ta mamë është fut aty dhe është tregu 100% vetvetja dhe me thënë që, okej, unë jam kjo, ose unë jam kjo, më pëlqenjë, së më pëlqenjë jashtë, kjo është karakteri em. Do me thënë, të gjitha ata aty brënda, e thojnë i lavë, pasaj tërhiqen, sepse o zotë mos dola keqë jashtë, pasaj bazohen nga opinionet e opinionistëve, pse ma tha kjo këto, mos është opinionet, dhe e ndryshojnë lojën e tyre në bas të javës, e si mendojnë ata, ose si dëgjojnë duar trokitit më. I e përpishmonë gjithë kjo gjira se ty të bo oferta fillim? Jo, të paktën në këtë sezon, jo e jo, unë nuk mendoj që dhe përbaloja në herë njët atë Energjia që është aty brënda nuk e shumë vetë. Gacian është bërë pishmën që s'ka yrë. Ja, ja. Ma ka thënë në vetë. Ma ka thënë Manush të kisha yrë këtu, i kisha thënë gjithë halëve të mija, miro pasin, unë dhe njëri në parë që kisha... Isha ndarë, dhe që dhe Gaciano, Luizi do mërëshe vetë me Gaciano. Unë ditë të temë vetëm këtë, që me gjire nuk do fute shakur, sepse unë nuk kam një marëdhënje për të shqitur në publik, por... Unë, që fëse do isha, Luisi nuk do e kishta shkollarë. Ajde kjo është sigur. Ajo nuk diskutohet. Ajde këtu, ajde këtu. Këtë gjë ja kam bërë në fillimet e ti, Ervin Kurtit, pa e meriton tisë. Shtu që kalem direkt, mos i bjerë me top, dhe shive mi avës tjetër prasë të unë të doa. Jazz dance, kur të bërë që më tani u përë? Kemi jazz dance special që po e diskutohet me Manushin, por do ko të piqet pa. Në rëndësishme është që pa afrojt një gjë Shkryjnë edhe këtyre. Ka spot, ka aplikime, këshu që vraponi për shizën topi. Nishtë gjithë shka, visë pupa, suksese. Dhe me zemër të donim shtatorët, kishim në e gjë nga të tuat. Po ku i djetë? Gerda ti e goca jonë, lej kraja... Direkt në radio. Goce radio, po direkt radio, di djele dhe i dhe të pushoj që... E kemi të djelen, transmitot të djelen. Super, bravo lej kraja me këtë flokët ka qërela. Qëndroni gjithmonë me ne. Falemderit.